Mirëmëngjes, jemi në Klan Kosovës. Sot gjatë gjithë ditës në parkun e Gërmis këtu në Prishtinë do të qëndrojnë ekipe mjekësore në bashkëpunim me studentët e infermierisë të kolegjit UBT, e të cilët do të ofrojnë këshilla dhe shërbime mjekësore falas. Kjo në kuadër të ditës së ndërkombëtare të hipertensionit. Më shumë detaje na jep dekani i Fakultetit të Infermierisë në UBT, që është Fitim Alidema, që e kemi në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhe zotë Alidema. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. E keni paralajmëruar që saktësisht në 7:30 do të para rreth 20 minutave kanë dalë studentët e juaj bashkë me ekipet mjekësore të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Gërmi. Po, është vërtet, faleminderit për ftesën. Ne sot faktikisht jemi në përmbyllje të javës së ditës së infermierisë këtë rast, që ka filluar me 12 maj dhe realisht kemi një aktivitet ditor sot që shënon ditën e hipertensionit, ku studentët tonë fakultetit të infermierisë në bashkëpunim me qendrën kryesore të mjekësisë familjare Femiagonin në Prishtinë, bashkëpunim profesional, sot janë dalë në ndihmë qytetarëve për t'i dhënë këshilla mjekësore, duke filluar nga matja e hipertensionit, rreziqet se çka shkakton tensionin, cilat faza realisht duhet të zbuluar dhe duhet të menaxhuar mirë kohën e hipertensionit dhe po ashtu hipertensionin gjatë shtazanisë, sikurse efektet e tij se çka sjell. Nikurisht ky aktivitet shënon aktivitetin e dytë në kuadër të ndihmave profesionale në shërbim qytetarëve, sepse në aktiviteti i parë ka filluar me datën 12 maj në sheshin. Kur ka nisur java e infermierisë? Po, patjetër, në sheshin e javës. Në përmbyllje të javës e infermierisë, po ashtu ditës ndërkombëtare të hipertensionit ofrohen këto shërbime. Dhe ku konkretisht qëndrojnë studentët e juaj bashkë me ekipet mjekësore? Po, sot që ta dinë edhe shikuesit që ata do të thotë që sot do ta vizitojnë Gërmin, pse mos t'i shfrytëzojnë edhe këto mundësi. Patjetër, studentët tonë në bashkëpunim me udhëheqësit e qendrës mjekësisë familjare Femiagoni do të jenë të pozicionuar të qëndrojnë në Gërmi, konkretisht tek parku i Gërmisë, do të jenë të vendosur dhe do të jenë kurrësisht një pjesë e tyre lëvizës, duke ju dhënë broshura, flajera qytetarëve rreth informacionit të problemeve të ndryshme, duke filluar nga hipertensioni, që cekat malar, që është një prej sëmundjeve aktuale që konsiderohet në botë, dhe për informacione për peshën dhe mbi peshën dhe gjatë realisht indeksin e masës trupore dhe karakteristikat e tyre se në cilat masat realisht janë masat trupore të rregullta dhe cilat ato nuk janë masat trupore në kuadër të vlerave normale. Dhe atje do të qëndrojnë gjatë gjithë ditës apo jo? Po, aktiviteti ka filluar në ora 7:30 dhe do të qëndrojë deri në ora 15 në shërbim të qytetarëve duke i jep nikosisht këshilla profesionale. Janë studentët e vitit të parë? Po, ne faktikisht i kemi ka studentë, janë studentë vitit të parë, janë studentë shumë të disiplinuar, janë studentë përkushtuar, sigurisht është ai kanë edhe përkushtim faktikisht udhëheqësin e infermerisë britanike në Lorenz, e cila realisht ka shërbyer në kushte shumë më të vështira në vitet 1800, në vitin 1920 dhe këta faktikisht janë të frymëzuar pikërisht nga kjo nga britanike Lorenz për t'u përkushtuar qytetarëve dhe për t'u bë infermier më të vërtetë dhe profesional. Po, thatë do thotë që ju një aktivitet tjetër e keni pasur edhe të pramtën që shkoi do thotë kur ka nisur java e infermierisë dhe po ashtu në bashkëpunim me ekipet mjekësore të qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Dhe kur ka nisur bashkëpunimi me ta? Po, bashkëpunimi me qendrën mjekësisë familjare në Prishtinë ka filluar para 2 muajsh, realisht ne kur kemi filluar semestrin e dytë, semestrin veror, për arsye se në këtë semestr kemi më tepër praktikë profesionale në kuadër të fakultetit tonë tërëvjeçor dhe ne nikosisht përveç Prishtinës kemi arrit që të kemi bashkëpunim edhe me disa qendra në Kosovë, me qendrën mjekësisë familjare në Ferizaj, me qendrën mjekësisë familjare në Gjiran dhe po ashtu në këto qytete kemi lidh marrëveshje bashkëpunimi që studentët tonë të jenë kurrësisht pjesë e praktikës profesionale edhe në spitalet regjionale ku faktikisht të ta kryejnë një pjesë të praktikës edhe në vendet e tyre edhe për nga vinë. Po, kjo është gjenerata e parë që ju keni, apo jo? Po, dhe ka nisur me aktivitetet të shumëta. Po, është e vërtet, është gjenerata e parë dhe kemi aktivitetet të shumëta dhe dua të ceki se po në këtë muaj, pra në me datë 31 maj, do të kemi edhe një aktivitet të radhës, kundër duhanit, stop duhanit, dhe po ashtu edhe në muajnë qërëshor do të kemi aktivitetin tjetër, ku do të kemi një aktivitet rrëth një orive të përdurimit të droga nga gjenerata të reja, nga tinejgjerët, faktikisht stop përdurimit të drogës, se qka shkaktojnë drogat realisht në këtë mosh, në qose fillojnë të përdoren, pra do të kemi aktivitetet vazhdushme me studentët tonë, fakultetit infermerisë, në bashkëpunim me qendrën e mjekësisë familjare në Prishtinë, dhe ashtu, po ashtu edhe kry infermerët e këtyre qendrave, cilat janë në gjendje gatishmërie që të jenë përkrah studentëve tonë. Po, do të ketë organizime të ndryshme në datat e caktuara si kjo 31 maji që përmendët, po ashtu edhe një në qershor. Mirë po, sa të rëndësishme janë organizime të këtilla si ky i sotit do thotë, kur e dim që numri i madh frekuentojnë Gërmin në këto orët e hershme të ditës
kryesisht njerëz më të moshuar dhe sigurisht që ka nevojë matja në tensionit e kështu. Është vërtet. Dhe këshillat e ngjashme. Është vërtet. Faktikisht këshilla dhe matja e tensionit këtë rast është një aktivitet i rëndësishëm dhe është në dobi shumë të madhe të qytetarëve, sepse deri më tani qytetarët kanë qenë ndoshta jo të informuar mirë rreth sëmundjeve të ndryshme e konkretisht dhe hipertensionin. Edhe hipertensionin, falni. Ata do të informuohen sakt për vlerat normale, se cilat konsiderohet vlerë normale e tensionit këtë rast dhe cilat konsiderohet vlerë mbi normale dhe do të këshillohen sa i përket marrjes së ushqimit, se cili ushqim faktikisht mund të më shkaktojë hipertension dhe cili mund të më shkaktojë dhe mosha cilat prej cilat janë moshat më të favorshme që të preken nga hipertensioni shtetort. Dhe nikosisht do të kenë këshilla rreth ushqyshmërisë në këtë rast që të kemi një shëndet tamam sa më të mirë dhe më të me kondicionues. Po sa studentë ju janë të angazhuar në këtë aktivitet të sotit? Po në aktivitetin e sotit i kemi të angazhuar diku rreth 25 studentë, ndërsa në aktivitetin që kemi filluar me 12 maj kemi pas në shesht diku mbi 30 studentë, ku kemi duam me potencum me tregu se kemi patur diku mbi 350 këshilla apo kontrola profesionale falas në shërbim qytetar dhe ku kemi fillu prej orës 9, po flasë për 12 majnë, dhe në ora 15, ku kemi pasë një kusisht edhe leje nga policia Kosovës, që të jemi aktiv në shështë. Dhe 25 student të angazhuar në këta aktivitet, janë mjaftushëm? Marë për asyrë që do të ketë edhe ekipe mjekësore, do të qendrës kryesore të mjekësisë familjare të Prishtinës? Realisht, 25 student janë të mjaftushëm për arsyrë se kemi dikon në një numër të konsiderushëm të infermierve dhe të kry infermierve të epokë saj qendre dhe besoj që do të jetë mjaftushme për këtë aktivitet e ditës së sotme dhe në aktivitetet e tjera faktikisht do të kemi një numër më të konsiderueshëm të studentëve tonë që do të shërbejnë shtetorëve, konkretisht për aktivitetin e duhanit dhe aktivitetin e tjetër që realisht është aktiviteti kundër drogës, pra do të kemi numër të më të konsiderueshëm të studentëve dhe do të kemi edhe disa aktivitete të tjera në këtë rast motivuese, mobilizuese që të shërbejnë faktikisht rinisë se droga dhe duhani në këtë rast janë të dëmshme dhe shkatrojnë jetën. Po, dhe ata do të lëvizin ekipet, do të që sot qëndrojnë në Gërmim? Po, ata do të lëvizin faktikisht dhe do të lëvizin... Në përgjithë parkun dhe pastaj vazhdimisht për rezultateve do të orientohen edhe nëse duhet të vazhdojnë trajtimin ose të ndjekin hapa tjerë shëndetësor. Një pjesë e studentëve me stafin e QKMF-s do të jenë të pozicionuar në një vend në hyrje të parkut, ndërsa pjesa tjetër faktikisht e rinisë e studentëve tonë që janë të ri do të lëvizin dhe do të japin këshilla edhe në aspektin e ligjëratës, po edhe në aspektin e asaj pjesës teorike në formë të flajerit, ku shtetarët faktikisht informohen edhe për mësleximin. E qartë, faleminderit shumë zotë Ali Dema që ishte pjesë e programit të mëngjesit dhe këto informacione që na dhat, besoj që do të shfrytëzohen këto ekipet mjekësore sot që do të qëndrojnë gjatë gjithë ditës në Gërmi. Faleminderit edhe nga ana juaj, jemi në kontakt dhe do të jemi përsëri në dispozicion për çfarë është nevoja. Megjithëse. Faleminderit. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakohemi nesër.